shtëpia e familjes Aliaj në mushtisht të Suharekës ishte e zbrazët në mesditën e sajntes. Në këtë kohë, e gjithë familja ishte para gjukatës themelore në Prizren, ku po pristi nisjen e seancës përfundimtare për vrasjen e djalit të tyre Jetmir Aliaj nga ish rreshtiri policor Shefkis Pahiu, që ndodhi në mars të vitit të kaluar. Inshallah e mbrëmë atë unë, e nuk ndodhë kërkuj. Baba i viktimës, Halil Aliaj, para se të niste seanca, ku kryesi i veprës u dënua me burgim të përjetëshëm, ishte i kënaqur me punën e gjukatës. Këtë gjukim të recetasht e ka shku në njërë të regullë, vëllaj kanë posën mjerë kuptimi, kanë posën përgjësia, për në kuptonë, nuk ka posën, unë për vetës kanë vërritje, këta i kanë dhonë në zërë në atë mëndësi në vetë, sa kanë posën mëndësi. Në seancë, kryetarja grupit gjykues, Ajser Skënderi, tregoi se pas shqyrtimit të gjitha provave, kanë vendosur që ishte rreshtiri policor të dënohet me burg të përjetshëm. E gjykon me burgim të përjetshëm. Të akuzuarit Shefkis Pahiu i vazhdohet para burgimi deri në plot fuqishmërinë e akt gjykimit. Ajo tregoi se Pahiu e vrau Jetmirin në mënyrë dinake. Nga CD-ja e shiquar gjatë shqyrtimit gjyqësor, është vërtetuar fakti se tani ndjeri Jetmir Aliaj e shërben të akuzuarin me ujë dhe kafe, dhe se në një moment, kur ndjeri ullet në karik duke e shiquar telefonin e ti, i akuzuari në mënyrë dinake i afrohet dhe me armën e ti zyrtare të markës Glock nga një distancë prej për afërsisht një meter e godet në kokë. Në mbrojtjen e vetë gjatë shqyrtimit gjyqësor, i akuzuari nuk e ka mohuar këtë fakt, duke cekur se ndodhi vrasja, ndodhi ajo që pam në video. Si pas akt akuzës, ish rreshteri pas të shtënës ka hyrë në dhomën e kamerave të kazinos dhe ka marrë me vete dy shtëpiza dhe dy pajisje UPS në të cilat kanë qenë të vendosura të hollat dhe është larguar nga vendi i ngjarjes. Në akt akuzë tregohet se Shefkis Pahiu ka luajtur shpesh bigjost në kazinën ku krijoi vrasjen dhe ka humbur shumë atë konsiderueshme të hollave.